Pas ke pushu. Switch off! Fillim një sekond lidhe me firmën, do lidhem pas pak me ta pra. Do ta komentoj pak me Ermanin. A ishte ajo që po flinte deri para 5 minuta? Ajo që po flitem është një miksim midis John Lennon dhe Kurt Cobain. Jo, nuk mendoj që i flihe. Unë mendoj që Moza u revoltua për punën e fasules. Mendon? Po, se vazhdimisht, ndërkohë që ishte shtrirë, komenton të jo, po fasule, do na japin fasule ne. Pra ka qenë një revolt. Se nuk besoj që personi që i flije qohet dhe bën party animal tani e bën Moza. Moza jo, është ajo... mërzit për fasulen. E pysim po desha. Shiko, energjitë e Mozës do t'i shohim edhe unë me zi presja ta prezantoj veten, sepse e njoh edhe nga afër. Dhe nuk është çudi që tashi aty në mes të skenës të fli ose të bëj një gjë tjetër. Do kemi shumë për të parë në këtë edicion. Sa burë kërcen, shiko sa burë kërcen. Mozoni lidhen të ferma. Nuk e di. Ajde të njerë muzikën dhe njerë. Licia do Ferma! Sigurisht në Barcelona. Ferma të gjoni. Për ju do vija. Të gjoni. Se jeni shumë me si komandoheni. Atere, jeni të lumtur, keni një dark, super dark që ju pret, keni muzik, keni një super DJ, Fairfax që do të shoqëroj për gjithë natën. Moza, mirë me energjin. Po pse na e hoqë muzikën, Moza? Kjo është energjia, Moza. Ti e shumë e çuditshme. Sa ti përshëndesja, ti uroj natën e mirë. Ti uroj natën e mirë dhe kalofshi bukur. Muzikën lart tash për Mozën, natën e mirë. Arbana, na si rrobat me si na ke lënë lakuriç. Wow, kjo është fare. Do flemi konsum zonde. Shumë. Ku i ri që do dalë së shpejti ishte ky që sapo prezantova. Po më tha Arbana, ndoshta? Arbana, na prap muzikën dhe Një hit të vjetër, të diçka Moza muzikë. muzikë të kërcej që të kem apetit. Kemi për i baktu. Fillim lidhjen me fermën, sigurojmë që nuk dëgjohem aty. Moza vazhdon revoltën e saj se do muzikë. Ajo që Moza nuk di, dhe fermerët nuk din, dhe ju nuk dini akoma, është se në fakt, DJ Fairfax është konkurentja e fundit e Ferma VIP. Për sonte shohim klipin e saj prezantues. DJ Fairfax Take One. Unë jam fshatare. E kam nënën nga fshati Borshit. E kam marrëdhënie shumë të mirë me fshatin. Prandaj jam këtu. Frika ime më e madhe është që mund të bëj ndonjë gaf shqip, sepse unë kam lindur në Greqi, jetoj në Kanada, kam jetuar në Kanada dhe tani jam shpërngulur në Barcelonë. Puna ime e parë në fermë është që unë do laj shtëpinë. E kam shumë bezdi pa pastërtinë dhe rrëmujën. Unë do i provoj të gjitha punët, jam një person që dua të provoj sa më shumë gjëra në këtë botë, kështu që I'm open. Kjo është një eksperiencë për mua gjithashtu, nuk e di se si do shkoj, por shpresoj që t'ju pëlqej njerëzve dhe this is me. Ditë e gatuaj shumë mirë, të paktën shumë më thonë njerëzit e mund të më gënjejnë, nuk e di. Do më marrë malli shumë për gjyshen time, që e kam dhe pak pa qejf, që e kam pak mendjen aty. Tani jam për intervistën, tani po ngrohem çik. DJ Fairfax. Karakter original. Tani është momenti që të shkojmë edhe t'ju a themi edhe atyre që është DJ që do rri sonte gjatë me ta. Ju lutem mundsoni lidhjen me fermën.
vështirë. Ferma! Ferma, fermer! Provoj të trasë ndryshe. Më dëgjoni? Dëgjojmë të vila? Yje! Më dëgjoni? DJ-ën më fika për vetëm. Yje, më dëgjoni? Bravo, më në fund. Moza, më falë të 1 minutë, vetëm 1 minutë. Ku është palto ime, moj? Hajtë dhe mbaj ngrotun. Ej, kam një komunikim të rëndësishëm për të bërë. Bukuroshja që është aty, DJ Fairfax është fermerja e fundit për sonte. Konkurente e firma VIP 3. Rafi se erdhe. Hajde të shimë në të. Tani, para se të iki unë përfundimisht, 2 gjëra të rëndësishme kam për t'ju thënë. 1, që është momenti të hapim televotimin e parë për këtë edicion. Publiku ju ka ndjekur me një këshërit jashtëzakonshme, nuk e keni idenë se sa shumë në numër kanë qenë sonte dhe sa ju kanë pëlqyer dhe ju kanë vlerësuar dhe i keni kënaqur. Në këto qaste, unë hap zyrtarisht televotimin për të preferuarin. Do të shohim të hënën një përshtypje të parë të publikut për fermerët se cili do të jetë më i preferuarit dhe do të zbulojmë gjithashtu edhe cilët janë më pak të preferuarit. Dhe një komunikim tjetër të rëndësishëm e kam gjithsesi për ta bërë për ta, përpara se t'i lë të shijojnë muzikën, ushqimin dhe pijet. Më dëgjoni? Po. Atëherë. Keni parë këtë vit goxha ndryshimet e ferma, qoftë në dizajn, në arkitekturë atje, në studio gjithashtu, por ka dhe një ndryshim që ju përket, që dua t'ju a them, dua t'a ndaj me ju. Kjo eksperiencë, ju thash, duket si pushim, si hotel luksos me 5 yje, por në fakt, do të paraqes një sër vështirësish, zgjimin herët të mëngjes, puna me kafshët, gjithashtu puna në serë, sfidat, e pastaj përqyeshmëria për publikun. Në maj të gjithçkaje, bëhet patjetër për të kënaqur, për një eksperiencë të mirë, por edhe për një çmim. Një çmim i cili për fituesin e edicionit të tretë të Ferma VIP do të jetë 200.000 euro. Unë kem dakord.